Bankat greke mbanin barën më të madhe të kredive me probleme, ndër institucionet e mbikëqyrura nga Banka Qendrore Europiane në tremujorin e 3-2019, ndjekur nga hua dhënësit në Kipro, Portugali dhe Itali. Të dhënat e departamentit të mbikëqyrjes mbi cilësinë e aktiveve treguan se norma e kredive me probleme ka rënë në tremujorin e 3 në 3.4%, që është niveli më i ulët që kur u publikuan sërit kohore nga Banka Qendrore Europiane në vitin 2015. Greqia kishte norma më të lartë të kredive me probleme në 37.4%, ndjekur nga Kipri me 17.5%, Portugalia me 10% dhe Italia në rreth 7%. Luksemburgu kishte norma mesatare më të ulët në 0.91%, sipas të dhënave të Bankës Qendrore Europiane. Bankat greke mbajnë rreth 75 miliard euro kredi me probleme dhe kanë ndjekur homologët italian që në vitet e fundit thuajse kanë përgjysmuar kredite këqija në bilanc nga kulmi i krizës së borxhit prej 350 miliard euro. Autoritetet greke kanë krijuar një skem të mbrojtjes së aktiveve që do të ndihmojë bankat të zbrazin rreth 30 miliard euro kredite këqija, të cilat do të paketohen në aktive të mbështetura me letra me vlerë.